Kryeministri Edi Rama ka reaguar përsëri ndaj akuzave të opozitës duke thënë se fatmirësisht gjithçka është e hetuar në Shtetet e Bashkuara. Konkluzioni i hetimit nuk ka asnjë lidhje me të apo me qeverinë shqiptare. On je kršio svoj najdragi sporazum. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se presidenti i Serbis Aleksandar Vučić ka shkelur marrëveshjen e vitit 2013. Ne që praviti... Nakon sednice predsednik se oglasio. Presidenti serb Aleksandar Vučić nuk do të vërë në nënshkrimin në marrëveshjen midis Kosovës dhe Serbis. Firmën mund ta vërë kryeministria Brnabić. Javnih preduzeća bio prilika... Poštovani građani Crne Gore, veliko... Kryeministri i Malit të Zi Dritan Abazović konfirmoj se Mali i Zi po nis për erë të parë në histori një program apsinor. Izuzetno smo ponos... Ministri jashtëm i Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani deklaroj se Sofia po bie pre e provokimeve. Këshilli bashkiak i Sarajevës vendosi të bëj padi penale kundër personave përgjegjës për festimin e 9 janarit. Përshëndetje miq, jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Do të diskutojmë sot metamorfozën e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Çfarë ka ndodhur që nga koha kur ishte në opozitë dhe drejtonte protesta në shumicën e kohës të dhunshme dhe tani që është kryeministër. Ka folur për planin Ahtisari, ka folur në vitin 2023, por ka folur edhe në vitin 2007 në një protest e cila rezultoi me dy viktima nga vetvendosje e asaj kohe. Do të ndjekim këtë material dhe do të rikthehemi për ta diskutuar. We are demonstrating today against package of Ahtisari, which does not refer to the will of the people of Kosovo, but only to the privileges of one minority, Serb minority, which is being manipulated and instrumentalized by Serbia. Të gjithë ata të cilët e kërkojnë asociacionin mbi baza etnike, në emër të më shumë të drejtave për serbët në Kosovë, do duhej ta marrin barrën e provës dhe të tregojnë pse propozimi i ish presidentit finlandez Ahtisari, i cili e ka fituar dhe çmimin Nobel për paqe, nuk qenë ka i mjaftueshëm apo na qenë ka defektuoz. Pra nuk mund të thuash e dua asociacionin një etnik pa treguar paraprakisht ku gaboi Ahtisari. Ku gaboi Ahtisari? Pyet kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Ndërkohë që në vitin 2007 ka qenë shumë i ashpër ndaj planit Ahtisari mbi të cilin u shpall pavarësia e Kosovës, duke numëruar në fakt 6 pikat të cilat ai i quante të dëmshme për Kosovën në këtë plan. Për ta diskutuar gjithë këtë, edhe pak më tepër se sa kaq, do të lidhemi me Prishtinën, do të flasim me Ardian Arifajn. Ardian, përshëndetje. Përshëndetje, Linda. Kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit. Atëherë, Ardian, ta fillojmë me këtë që besoj e ke ndjekur. Pra, kryeministri Kurti, ka pasur dy qëndrime të ndryshme në fakt. 2007, 2023, ishte dikur totalisht kundër planit Ahtisari, patëm një protest të përgjakshme, që u kushtoi jetën dy monxhe Ladinit, edhe më ndihmonë se gaboj me emrin tjetër. Pra, dy aktivistëve të vetvendosjes. Po, kështu që në 2023 ai thot ku ka boja Ahtisari, pra e kemi planin Ahtisari, pse duhem bërë kompromiset të tjera. Si e shpjegon ti këtë metamorfozë të Albinit? Në pak, Linda, dhëtë në shta pak të regojmë një dozë mirë kuptimit, pasi që tërë karierën e ti politike, kryeministri Kurti ka zhvilluar në opozitë. Edhe shkrejt tjetër tjesh opozitë, dhe të pjatë është nga
opozita, nga opozita, opozitës politike, e këtë tjetër është jesh në pushtet, të udhëqësh qeverin dhe të përballesh me nevojën për të marrë vendime. Jo vetëm të flasësh prapë se si duhet të jenë gjërat, por të marrësh vendime në bazë të mundësive që i kitë para vetës në tavolinë. Por, pra kjo ka një port madhe. Jam bërë 2 vite që kjo qeveri është në pushtet. Pra, ka, është një kohë tepër e gjatë për të mësuar, për të kuptuar dalimin mes të qendrit opozit dhe të qendrit në pushtet. Dhe nevojës për të marrë vendime, e të cilat pastaj sigurisht do të ketë konsekuenca, do të kemë pasoja, por edhe sa do të cilin rezultate pozitive për vendin se jo. Pra, ka qeni definitivisht edhe premisti Kurti edhe Lëvizja Vendosje kanë pasur nevojë që të kalojnë në për një të themi pjekje, maturim politik nga opozita në qeverisje, por tash është koha kur duhet të marrin vendime. Kjo në është momenti për cilin edhe ju i rritë kjo të folë të njënda sot, pra kjo metamorfoz e Albin Kurtit nga opozitari në kryeministë dhe një lideri cilë du të marrë vendime të rëndësishme për Kosovën. Dhe pyetja ta shështrohet me shumë të drejtë është a po tregohet Albin Kurti qeverisës kryeministë po aq i mirë sa ka qenë opozitari i mirë. Kjo është pyetja që shtrohet dhe që kërkon një përgjigje të shpejtë. Edhe është kryeminist i mirë ai sa ka qenë opozitar i mirë. Po njerë për njerë, po na bën të gjithë dhe që të fillojmë të dyshojmë, dhe po na bën që të fillojmë të shqetësohemi për Kosovën dhe asgjë tjetër, sepse në ditët e fundit kemi marrë disa mesazhe jo shumë të këndshme nga miqtë për krasit e përhershëm të Kosovës, e të cilat sigurisht i pojnë të gjithë ata që jetojnë mirë në Kosovës, që t'i shohin me shqetësim zhvillimit e fundit, qasjen e Kosovës ndaj partnerëve të saj ndërkombëtar dhe rreziku që Kosova të humbas një pjesë të përkrahjes që e gëzon të bashkësia ndërkombëtare. Asnjë nuk kuptojmë që kjo do të eskalojë në një situatë kur Shtetet Bashkuara të Amerikës, Evropa, Perëndimin e përgjithësi do t'ja kthejë shpinën Kosovës, pra nuk kemi duke folur për një situatë të tillë. Por edhe vonesa në integrimin e Kosovës edhe në konsolidimin e shtetësisë Kosovës ndërkombëtarisht është duke i kushtuar Kosovës mirë. Kosova edhe sot nuk është e barabartë me shtetet tjera të rajonit. E qartë. E qartë. Pra, Kosova duhet të lëvizë më shpejt se shtetet të rajonit. Nuk e ka luksin të vend të numëroj dhe të mosec për para në konsolidimin e shtetësisë ndërkombëtarisht. E kuptoj. Ardian, një nga çështjet e tjera që ka diskutuar kryeministri Albin Kurti dhe që ku po këmbngul në fakt në këtë që po thot, është që nuk mund të jetë në qendër asociacioni, por duhet jetë njohja e ndërsjellë. Ta shikojmë bashkë çfarë ka thënë konkretisht, është një pasazh i shkurtur dhe do doja një koment nga ty pastaj për këtë. Për siguri për të gjithë pa diskriminuar asnjëri, nevojitet njohja reciproke në qendër. Jo asociacioni në qendër, as asociacioni para kusht, po njohja reciproke në qendër. Ardian, njohja në qendër jo asociacioni. Ndërkohë që Serbia po kërkon që të bëhet sa më shpejt asociacioni. Në fakt nuk është era e parë që e kërkon. Komuniteti ndërkombëtar kërkon që urgjentisht të punohet për asociacionin. Si pas asaj që di, dhe jo thjesht informacione zyrtare, por edhe për te, ekziston mundësia që të diskutohet asociacioni ashtu si që kërkon kryeministri, si pjesë e propozimit evropian, ose evropian të mbështetur nga shtetet e bashkuara, apo do të kemi këtë ngërçin që nuk do të pranohet, se ky do të ishte problem pasaj. Në vetë mënyrën se që është trove pyetjen Linda, i bren disa dalimi, deri sa Serbia insiston që të themelohet asociacioni, para se të vazhdohet me dialogun, përfaqësuesit e asaj që po quajmë bashkësi ndërkombëtare, ose shtetet e kuindit që janë më që
dëgjohen më shumë kur është pyetje Kosova. Flasim për nevojën që të filloj të punohet, të filloj puna për themelimin e asociacionit. Pra jo detyrimisht që asociacionit të themelohet me një herë, por të filloj puna. Por për Kosovën, ose për qeverinë e Kosovës, së saktë, duket se edhe të fillosh të punosh për asociacionin në mënyrë i bjen se e ke pranuar asociacionin. Pra, po e pranon që në një të ardhme të afër, diku mbas disa muajve, asociacioni do të formohet dhe do të jetë realitet. E përmendit edhe ju, vetë vendosja ka qenë gjithmonë e ashpër, vetë kryeministri Kurti ka qenë gjithmonë i ashpër në kundërshtimin e Zajednicës, të Zajednicës, se kështu është quajtur në atë kohë. I kanë vënë emrin Zajednicë, pra, nga Serbisht. Nga Serbisht, po. Edhe, ajo që është edhe më interesant është që edhe disa për i përfaqësuesve të partizëve vendosje në përmediat e Kosovës e mbajnë ende të njëjtin qendër. Pra, nuk duket se janë duke e përgatitur opinionin publik për një moment kur asociacionit të pranohet, por po vazhdojnë të ushqejnë atë kundërshtimin e asociacionit edhe po vazhdojnë të vajnë atë qëndrimin që çfarë do asociacionit është i dëmshëm për Kosovën. E kuptoj. Pra nuk përshojmë që është duke ndryshuar diçka. E kuptoj. Pyetja pra është se çka do të kjo për Kosovën, dhe a do të ketë Kosova pasojat për shkak kësaj. A këtë të presim edhe të ashoj me shpresën që nuk do të kishte pasoja për Kosovën, sepse në këtë rast çfarë do që meret edhe për shkak të kujdo, cili do kryeministër apo qeveri që është në pushtet, në fakt barra bie mbi Kosovën dhe mbi popullin e Kosovës, shu që të shpresojmë që s'do të ndodhë, të shpresojmë që nuk do të ndodhë. Ndërko, Ardian, kërkesa e kryeministrit Kurti që me sa duket ka qënë një nga kushtet ose të pak të një nga kushtet kryesore që a i ka vënë për këtë marveshje, është që peshqja evropiane, antarë të bashkimit evropian, që nuk e kanë njohur Kosovën, ta njohin atë. Do doja të shikojmë pak në pak sekonda, në fakt, qëfar ka thënë kryeministri Kurti për këtë, që ta diskutojmë bashkë. Pesh shtetit të cilët nuk e njohin ende Kosovën, në përmjet njohjes e tyre, do të na hapnin plotësisht rrugën për integrim në NATO dhe në Bashkim Evropian, dhe kjo është tetë rëndësishme për neve. Natyrisht që po të kishim ne mundësin për ulëse në OKB, gjithë shka do të ishte më kolaj. Mirë po duke pas parasysh se në këshilën e sigurimit të OKB-s e kemi Federatën Ruse dhe Kinën, ajo minimumit shka qytetarët e Republikës Kosovës presin, është që 5 shtetet demokratike evropiane të bashkohen shumicës së vendeve antare të bashkimit evropian dhe ta njohin pavarësinë e Kosovës. Ardian, është i qartë kryeministri Kurti. Dhe më thonë, ka një kërkesë eksplicite që të garantohet njohja e peshqes. Në fakt, me sa dim ne, garancitë të tila nuk janë dhënë. Madje kemi parë që edhe ambasadori Gjermana, atje Rode, ka thënë që garancitë të tila nuk mund t'jepen, apo jo? Po pra, nuk mundet asë kusht të flasë në emër të Spanjës, Greqisë, ose të ndëni shtetë i kjetër sovranë, pa më parasy që është shtetë i BE-s. E kemi pa që përfaqësuesi special i BE-s, zoti Lajçak, i ka takuar përfaqësuesit e disa dhe këtyre shteteve mosnjose, por asë njeri nuk ka dalë me ndëni deklarat që të regon që kanë ndryshuar qëndrim, mendim, saj përket pavarësisë Kosovës. Dhe askush nuk mundet me jetë garanci që në ditët në vijem ata të ta ndryshojnë qëndimin e tyre. Në fakt, inda kjo të regon edhe një herë atë që thamë, vonesën në konsolidimin ndërkombëtar të shtetit Kosovës. Deri sa para 2-3 vitesh kemi folur për, si Kosova ka folur për njohje të plotë nga Serbia dhe për antarësim në Kombet e Bashkuara që të da përmbyllte këtë konsolidimin e shtetit Kosovës në skenën ndërkombëtare. Sot nuk kemi në tavolin asë njohje nga Serbia dhe nuk e kemi asë antarësimin në Kombet e Bashkuara. Pra në ambetet të shpresojmë se spaku kjo peshqja mos njohje do të njohë Kosovën që pastaj spaku të mund të punojmë
drejtat arsimit të Kosovës në NATO dhe dikur në... Në NATO një herë dhe pastaj në OKB. OKB-ja nuk është as në rendit, nuk është fara afër. Deri sa është kjo luftë në Ukrainë, deri sa është Putini në pushtet në Rusi. Është vështirë të shohim që dikush do të negocioj me Putinin që të lejojë Kosovën të mos vër veton, të mos vër veton. E kuptoj. Problemi i Kosovës në Kombet e Bashkuara është vetoja ruse. E kuptoj. Nuk është Kina, është vetëm Rusia. Dhe askur sot nuk është i gatshëm që të flasë me Putinin për diçka si ku që është e Kosovës. Por edhe njëherë, Linda, pëtëm edhe njëherë kikë shumë shpeka. Sa është e rëndësishme që është Kosova të shfrytëzoj mundësi që i ka. Para 2-3 vitesh, pra kemi pasur të thona krejt tjera geopolitike në tërë globin, kur Kosova ka mundur të shfrytëzoj, jo të më të marë njohje nga Serbia. E kujtojmë, dy presidentet amerikane, edhe ai Trump, edhe kjoj tashë, Biden, e kanë thënë këtë ekspertë në eksplicite në letrë që i kanë dërguar në Kosovë dhe në Serbi. Ka mundur të punoj për antarësim në Kombet e Bashkuara. Sot asnjëra kulturë nuk është në tavolinë. Pra jo detyrimisht koha është të punuar për Kosovën, dhe jo detyrimisht shtyrja e vendimeve të vështira të të ndihmojë Kosovës dhe të ketë në dobitë Kosovës. E kuptoj. Ardian, të falenderoj shumë që ishe me ne në Balkan Update. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Atyre, mishtemi, mbesim në çështjen e Kosovës, por këtë herë, pyetja që bëjmë është, edhe e kemi bërë në fakt edhe më përpara, a do të nënshkruante presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, marrveshjen me Kosovën? E ndjekim kronikën për t'i dhënë një përgjigje kësaj pyetje. Në konsednici predsjednik se oglasi... Presidenti Serb Aleksandar Vučić nuk do të vërë në nënshkrimin në marrveshjen midis Kosovës dhe Serbisë. Dhe u samom planu nema. E di se çfarë do të vendos, por jo në emër të Serbisë. Organet e tjera kompetente shtetërore dhe ndoshta edhe qytetarët do të vendosin në emër të Serbisë. Sigurisht, pasi që do të ishte në kundërshtim me kushtetutën e Serbisë, të veprohet ndryshe, deklaroi Vučić në atë kohë. Demostat raporton se do të ishte e zakonshme dhe normale që marrveshja të nënshkruhet nga kryeministria, sepse kjo del nga dispozitat kushtetuese sipas së cilës qeveria është organi ekzekutiv që zbaton politikën e brendshme dhe të jashtme të Serbisë. Vazhdojmë më tej me vendet e rajonit, sidomos aty ku kemi shqiptarët. Çfarë po ndodh në Maqedoninë e Veriut? Më saktë, çfarë po ndodh në marrëdhëniet midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë? Kemi raportuar dje dhe kemi biseduar në fakt më gjatë në lidhje me vendimin dhe veprimin e Bullgarisë për të tërhequr ambasadorin e saj nga Shkupi, në emër të mos respektimit të drejtave të pakicës bullgare atje siç është thënë. Por, cili është reagimi që vjen nga Shkupi? E ndjekim. Ministri i jashtëm i Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, shprehu keqardhje për vendimin e Sofjes, për të tërhequr ambasadorin e saj nga Shkupi. A i deklaroi se Sofja po bie prej provokimeve të personave e qarqjeve të tjera që janë të interesuara për tensione mes dy vendeve. Ndërkohë nga Malizi, na vjen një lajm interesant, po edhe i bukur. Malizi tashmë pritet të ketë satelitin e tij të quajtur Lucha. Poštovani građani Crne Gore, velika mi je čast i zadovoljstvo da vas obavjestim da Crna Gora pokreće svemirski program. Kryeministri i Malit të Zi, Dritan Abazovic, konfirmoi se Malizi po nis për herë të parë një histori një program hapësinor. Jam i sigurt se ky informacion do të shkaktoj paktallje. Për disa, madje do t'jetë edhe subjekt humori, por është çështje serioze dhe jam i lumtur t'u informoj për këtë gjë, deklaroi ai. Sateliti i parë malazez quhet Lucha. Sarajeva, çfarë ndodh në Bosnjë-Hercegovinë dhe në kryeqytetin e saj? Kemi një vendim të Këshillit Bashkiak të Sarajevës për të ngritur padi penale ndaj atyre që janë përgjegjës për festimin e 9 janarit që është një ditë e shpallur antikushtetuese nga kushtetut në fakt nga gjykata kushtetuese e Bosnjë-Hercegovinës. Gjithashtu dhe për ata që vazhdojnë të
të bëjnë nderimet e tyre ndaj Ratko Mladić. Rikujtojmë këtu që Ratko Mladić është kasapi i Bosnjës, është ai me urdhër të cilit u vran me mira e mira djem dhe bura boshnjak në Bosnjë-Hercegovinë. Këshilli bashkiak i qytetit të Sarajevës vendosi të bëjë padi penale kundër atyre që janë përgjegjës për festimin e ditës antikushtetuese të Republikës Serbska, më 9 janar. Akuzat penale do të përfshijnë ata persona, shoqata dhe institucione që insistojnë në ruajtjen e pllakës përkujtimore kushtuar kriminalit luftës Ratko Mladić. Do të kalojmë në pjesën e fundit, në atë pjesë ku kemi lajme të mira. Të paktën përpiqemi të gjejmë lajme të mira. Atëre, çfarë kemi sot? Është një film që quhet Dita e Kuqe, pra një film me një regjisor nga Kosova. Lajmi mirë është që ky film tashmë do të shfaqet në platforma ndërkombëtare, përfshi këtu Netflix. Teuta Krasniqi është aktoria kryesore dhe një aktore që luan rolin e vajzës së saj, pra të fëmijës së saj. Ky ishte Balkan Update edhe për sot ne do të rishihemi përsëri nesër bashkë në emisionin Balkan. Ndërkohë, vazhdoni të qëndroni me televizionin ABC News, me radion ABC News në 105 FM dhe sigurisht platformën tonë online abcnews.al. Gjithçka që nuk arrini ta shikoni në kohë reale në transmetim, gjithmonë mund të hapni platformën abcnews.al dhe të gjeni gjithçka aty. Nga të gjitha llojet e lajmeve, të gjitha llojet e fushave keni edhe tekstin, edhe videot, edhe zërin, pra të gjitha shqisat hyjnë në funksion. Ky ishte Balkan Update për sot. Rishihemi nesër.